Mirëmbrëma të nderuar të shikues, ju flas drejt për së drejti nga studia e emisionit Kendveshtrim. Unë sot jam me kreun e Alancës Kuqezi, zotin Kreshnik Spahiu. Zotin Spahiu, mirë se erdhët në emisionin Kendveshtrim. Mirëmbrëma. Zotin Spahiu, do ta nisim menjëherë me deklaratat e ambasadorit amerikan. Ishin mjaft të ashpra, si komentoni ju ato? Besoj që specifika e deklaratave të ambasadorit amerikan nuk është që është ashpërsia, janë dy elementë të rëndësishëm. Për herë të parë një ambasador i huaj dhe konkretisht i Shteteve të Bashkuara të Amerikës flet pa dorashka, pra pa element diplomatik fare brenda, dhe e dyta flet një të vërtetë shumë të madhe që çdo kush mund ta bisedojë nëpër tavolina, po askush nuk merr kurajon që ta shpreh publikisht. Kjo është pjesa pozitive dhe inkurajuese që duhet thënë me gojën plot që ambasadori amerikan, ambasadori Lu, ka plotësisht drejt për akuzat që deklaron përballë gjyqtarëve. Nga ana tjetër, ka dy problematika të kësaj deklarate. Problematika e parë është që ka një strategji në tërësi të qeverisë për të spostuar krizën nga vetja, nga politika, tek pushteti tjetër, tek gjyqësori. Dhe sot e gjithë balta, problematika, kriza, vëmendja, debati, është mangur te gjyqësori, a thua sikur ky është problemi më i madh i shoqërisë shqiptare. Problemi i dytë është që një gjë është e sigurt, që gjyqësori është më i dobët se politika. Dhe deklarata bomb e ambasadorit amerikan adresohet jo drejt politikanëve, ministrave apo deputetëve, po drejt gjyqtarëve, të cilët janë më fragile, më të thyshëm, më dobët. Çdo kush e di që një kollare e një deputeti shqiptar kushton sa një televizor Samsung. Ashtu si thot ambasadori amerikan që ora një gjyqtari kushton sa makina e tij, ashtu ambasadori amerikan duhet di që kostumet e ministrave kushtojnë 5.000-6.000 euro. Ambasadorin amerikan unë do t'i shtrëngoja dorën si kur të thonte, ashtu si gjyqtarët kanë ora më të shtrenda se makina ime, ashtu dhe kryeministri juaj hyri në postin e kryeministrit me borxhe dhe me kredi 3.000 euro dhe sot ka ndërtuar një vilë më të shtrenjtë se shtëpia bardhë në Washington. Vila e Surrelit ka më sipërfaqe dhe më investim se shtëpia bardhë mes Washington. Kjo do t'ishte një panorame plot e shtetit të pisët dhe të kapur në Shqipëri. Pse nuk e prek ambasadori amerikan? Po sigurisht nuk e prek, sepse nëse do të mbaj këtë deklarat, i duhet që të mbaj dhe qëndrim diplomatik ndaj kryeministrit dhe duhet mos e njohë atë dhe mos japë më vizën për në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ka një dekret të presidentit Bush, ish presidentit George W. Bush, i cili ka udhëzuar gjithë ambasadat amerikane që mos i japin qeveritarëve të korruptuar vizë për në SBA. Edi Rama ka marrë 2-3 herë vizë për SBA. Në qovë se ambasadori amerikan do bonte këtë deklaratë, si që bëri për gjyqtarët, ta bonte edhe për kryeministrin, duhet justifikoj pse i jep vizë këtij njeriu që të shkelin në SBA. Dhe në një farë mënyrë, ajo çfarë sot ka nevojë shoqëria shqiptare, ka nevojë që të thuajnë gjëra troç. Shqiptarët duhet kuptojnë që gjyqtarët janë lum të korruptuar, por si në çdo sektor tjetër, nuk janë as më shumë dhe as më pak të korruptuar, janë njësoj. Në Shqipëri janë të korruptuar mjekët. Ha? Sot shëndetin dhe jetën e shpëton vetëm nëse ke para. Lirin e fiton në gjyqësor vetëm nëse ke para. Lek me doktorët, lek me gjyqtarët. Sot provimet në apo universitetin e merë, apo doktoraturën e merë, vetëm që se paguan parat e pedagogu. Sot, maunën në dogan, e kalon pa dogan, vetëm nëse i paguan doganierit. Sot, kuponin tatimor, apo detyrimet fiskale, i shmang vetëm që se je para inspektorit tatimor. Sot, me para gjdo kush në profesionin e vetë, gjyqtari, doganieri, tatimori, mjeku, merë deputeti, merë ministri. Sot pyesni çdo shqiptar dhe thojni, kush janë më të pasur, ministrat apo gjyqtarët? Nuk ka shqiptar që të thotë
që gjyqtarët janë më të pasur se ministrat, se nuk janë. Ha? Kjo nuk do të thotë që janë më të ndershëm, jo, jo. Po vjedhja që bëjnë ministrat është për masa më të mëdha. Gjyqtarët marrin rushfete, dhurata, për vendimet që ata japin, si që merë mjeku kur mbaron operacionin. Ndërse ministrat marrin thesin për gjdo tender, për gjdo licencë, për gjdo privatizim, thes me para. Askush nuk mund të thotë sot që kryetari gjykatës që nga më i pasur se kryeministri, ja. Edhe militanti më socialist, ha? Nuk mund të thotë sot që kemi një kryeministër të ndershëm dhe të varfër dhe kemi gjyqtarë të pasur dhe të korruptuar. Jo më jo, janë njësoj. Si pas mundësis, aq mundësi kanë me marë 5.000 euro, marin 5.000 euro. Aj tjetëri ka mundësin me marë 10 milion euro, merë 10 milion euro. Ky është realiteti shqiptarë. Ne kemi një zinxhirë të ndryshkur në çdo hallk. Nuk kemi një hallk floriri dhe një hallk ndryshku dhe një hallk alumini, jo. Zinxhiri shtetëror sot është i kalbur dhe i ndryshkur dhe ky është objeksioni që un kam për ambasadorin amerikan Lu. Ndalim tek dekriminalizimi dhe reforma në drejtësi. A do realizohet sipas shush dhe a ka një grup që tenton ta bllokojë këtë gjë? Nëse ka diçka tragjikomike në realitetin shqiptar, sot është procesi debatit të dekriminalizimit. Votimi që kanë bërë një tuf kriminelesh për ligjin për dekriminalizimin është gjëja më e pa imaginushme që unë kam parë në jetën time dhe në profesionin tim. Njerëzit të cilët duhet penalizohen sepse kanë kriminalizuar parlamentin, sot mblidhen dhe votojnë si ta pastrojnë atë. Kjo është si një kriminel që ka kryer disa vrasje, tjetë dhe gjyqtar njëkohësisht dhe të ndëshkoj dhe dënoj veten. A mund të ndodhë kjo? Nuk mund të ndodhë. Prandaj, unë mendoj që nëse ka një pjesë sot që është e krimbur dhe e kriminalizuar, është politika, nuk është gjyqësor. Unë do t'ju jap 2-3 fakte që e provojnë këtë gjë. Sot në gjyqësorin shqiptar nuk gjen një njeri me një diplomë. Minimumi çdo gjyqtar ka 2 diploma universitetesh të mbaruara dhe të certifikuara. Sot gjysma e parlamentit dhe deputetëve janë parësim të lartë ose kanë diploma false. Gjyqtarët kalojnë në testin e Komisionit Bashkimit Evropian dhe Bordit Magjistraturës, që është një bordi certifikuar nga Bashkimi Evropian dhe ka një arsim shumë të lartë se deputetët e Shqipërisë. Deputet bëhesh vetëm thjesht 18 vjeç, mbi 18. Ky është kriteri. A kemi atë studentën e LSI-s? Pa marr diplomën është deputet. A kemi 31 veta që kanë bërë burg? Po, tani kush është ndryshimi? Nuk ka gjyqtar që të ketë bërë burg për vrasje apo për drogë dhe sot ushtroi profesionin e gjyqtarit. Deputet dhe ministra që kanë bërë burg për trafik, drogë, vrasje, kemi pafundësisht. Dhe mes këtyre dy kategorive, unë di ta bëj dallimin. Dikush mund të thotë, po ata janë të korruptuar. Po, më edhe këta dhe ata janë të korruptuar, po me një ndryshim. Korrupsion ka edhe në parlament në Italisë, edhe në gjyqësor në Italisë. Korrupsion ka edhe në Kroaci, edhe në Sloveni, edhe në Maltëzi, edhe në Maqedoni. Ka edhe në Amerikë. Por deputet dhe ministra që kanë bërë burg për vrasje dhe për drogë, ka vetëm Shqipëria. Dhe ky është dallimi që ne themi që peshorja anon në të zez nga e keqja e politikës, jo nga e keqja e sektorëve të tjerë. Në që se duham të reformojmë, shtetin duhet të reformojmë nga politika, nuk fillon nga reforma në gjyqësorë, sepse nuk ka gjyqtar shqiptar që të ketë kurajon dhe guximin të dënoj një minister, kryeminister, president, kryetar parlamentin Shqipëri. Jo, se të ikën koka. Shqiptarët nuk e kanë, ata që flasin, nuk e kanë kuptu që do të thotë të vënë tritolin në shtëpi, apo të të marrin fëmijët peng. E pra, po dënove një politikan sot, çdo gjyqtar i ikën koka. Këtë nuk e them fare për të mbrojt gjyqësorin shqiptar, absolutisht. Absolutisht është për të shkrirë nga e para dhe e fundit. Por, ndryshimi emrave nuk sjell asgjë. Nëse ambasadori ABE-s
thotë që t'i heqim 400 gjyqtarë, t'i zëvendësojmë me 400 tjerë, unë kam një pyetje. Zotë Spahiu, por nuk mund të themi që gjithë janë korruptuar, ka edhe gjyqtarë të ndershëm. Ambasadorja BE-s ka thënë të largohen 400 gjyqtarë, të vinë 400 tjerë. Pyetja është shumë e thjeshtë. Unë jam plotësisht dakord që ta bëjmë këtë gjë. Por nëse do të ndryshohen 400 gjyqtarë, është mirë të ndryshohen edhe 140 deputetë dhe ndryshohen me 140 tjerë. Ti ndryshojmë edhe 20 ministra me 20 tjerë. Të ndryshojmë gjithë shtetin. Po prapë mendoj që kjo nuk është zgjidhje. Nëse ministri Tahiri ka hequr 400 policë tropojan dhe ka vënë 400 tepelenas, e ka zgjidhë kjo shtetin shqiptar? Jo. Pse? Sepse nga një pushtet autoritar me policë të korruptuar që i kishim nga Veriu, tani i kemi më të korruptuar me policë nga jugu, ku gjithë tepelena është mbush me hashash e marijuanë. E çfarë kemi zgjidhur ne? Që sollëm 400 militant nga tepelena dhe i zëvendësuam me 400 tropojan. Kjo është reforma. Nëse do bijem këto pozita, është shumë komike. Dikush më të thotë, mirë bën që i hoqen. Ora, mirë bën që i hoqen. Po çfarë zgjidhem që zëvendësuam këta 400 tropojanat me këta 400 tepelensit? Se do vi dhe unë nesër dhe do vej të heq 400 nga tepelena, po i vej 400 nga Tirana, nga Lapraka, nga Kombinati, nga Varribamit, edhe çfarë u zgjidh? Asgjë. Do vinë dhe këta të vjedhin më shumë. Jo, është sistemi dhe është modeli që zgjedh për të mbajtë filtrat e mekanizmit ndryshe. Këta deri më sot u bë 3 vjet nuk kanë realizuar asnjë reformë institucionale. Këta synojnë vetëm të ndryshimi i emrave, sepse duan të mbajnë të njëjtin mekanizëm kontrolli mbi sistemin gjyqësor. Kalojmë tek protestat e opozitës. A realizoi qëllimin e saj? Dhe a mundet të arëzoja e qeverin Ramas pas kushtë dhe spojnë? Unë mendoj që protestat janë shumë të rëndësishme dhe pjesërisht ka protesta ka arritur një qëllim madhor, ka arritur të vras frikën e njerëzve për të protestuar, të cilët shumë qytetarë ishin të tulatur, shumë njerëz shikonin si zgjidhje emigracionin dhe iknin nga Shqipëria, ja dhe jo të protestonin. Dhe sot më shumë se kur nëse populli opozitar mendonte që dhe ishte i pashpres se Rama mund të qëndroj 30 vite në pushtet, gjithdo kush e ka kuptuar që Rama është aq i dobët sa edhe për 30 minuta mund të rrëzohet nga pushteti. Kjo është pjesa pozitive e protestës. Pjesa negativa e protestës është se nga rrëzimi i kryeministrit dhe rrëzimi qeverisë, u katandisën të erëzimi bunkerit. Kjo është pjesa të cilën unë nuk pajtohëm. Dikush mund të thotë shka Kreshniku që mbron bunkerin, jo, nuk mbroj bunkerin as pak. Po unë jam pjesa e themelimit pluralizmit politik dhe të Partisë Demokratike 25 vite më parë. Dhe në qëse ka një gabim që i kam vlerësuar në një analist ftohtë në 25 vite, është se ne nuk arritën të bëjmë një revolucion 25 vite më parë. Lëvizja jonë studentore, në cilën unë isha organizator, një nga organizatorët asaj lëvizje, edhe unë isha pjesa asaj, ishte se ne realizuam të pjeshme. Kur rrethuam blokun dhe byron politike me mira student, për të hyrë dhe për t'i vënë flakën dhe zjarin, ish nomenklaturës dhe blokut komunist, lideret e Partisë Demokratike me Neritan Cekën a than ikni nga bloku, shkoni rrëzoni busin e Enver Hoxhës. Pra na çun të betoni në qendër. Jo sa i bust duhet qëndronte, por rëzimi i bustit nuk rëzoj sistemin. Sot, Partia e Punës Shqipëris, që kryeson të Enver Hoxha, ka 1 milion vota dhe qeverisë Shqipërin, si vazhdimësi. Dhe pas 25 vitesh, Partia Demokratike të bëjt një të ngaf, të bëjt thirje popullit për revolucion, të nxjerrë 100.000 njerëz në shesh, të vinë për të rëzuar Edi Ramën, për zgjedhjet parakoshme, dhe ti thot tani, boll këtu po shkoni te bunkeri, merrni varren dhe digjni mullarin, kjo është në një farë mënyre tradhti e kauzës popullore dhe lënje e premtimit për gjysmë. Nëse dhe ka një amulli, revolucioni ngrihet mbi një kauzë. Kauzat nuk mund të ngatrohen dhe të bëhen shtat brenda javës. Ka filluar me erëzimin e Edi Ramës. U kërku qeveri teknike,
pasaj than të merremi me bunkerin, nesër të dalin për të thënë protest për buxhetin. Ore ta marrin vesh kauzën ku e ke. Kush është një objektiv, objektivi është një, nuk objektivat nuk bëhen 10 për 10 ditë. Dhe ky është problem shumë serioz. Ashtu siç revolucionet nuk bëhen me data. Kur të kemi datën jubilare, nora kaq do mblidhemi si bëjmë 20 vjet atë ditë fillon revolucioni. Jo. Nuk ka revolucion që të bërë me datë jubilare. Për shumë, nuk bëhet revolucioni me 20 shkurt kemi rëzua në Verhoqën para 25 vjetësh, me 20 shkurt do bëjmë prapë ne. Revolucionet lindin spontanisht nga zemrimi popullor dhe nga kauzat dhe skandalet e pushtetit. Pa data, pa orë të caktuara. Spontanisht, si pasoj e frymëzimit dhe frymës popullore. Si parashikoni në vazhdim, zotë Spahiu? Unë parashikoj zbehje, që t'jemi sinqertë. Ka me 1 miliard% numri i pjesëmarrësve në protestë do filloj duke rën, jo duke u rritur. Dhe kjo është aspekti dytë i dështimit. Protestat dhe numri i protestuesve duhet vinë duke u rritur që të realizohet objektivi. Më mirë e fillon me 1.000 veta dhe e qonë në 200.000, sa e fillon me 200.000 dhe ullë në 5.000. Kjo është parimi bazë. Momentin kërë protestat numri protestuesve vinë duke të ullur, dhe do vi duke të ullur se nuk realizon objektivin. Në qëse njerëzve i thua, do bëjmë revolucion, do rëzojmë qeverin. Dhe i qote bunkeri, herën e dytë këta njerëz e kuptojnë, që ja ra dhe bunkeri, po tani që do shëmbin? Nëse ti i tërhoqe, i largove nga objektivi kryesor. Dhe nuk është e rastit që i qonë të bugjeti. Se sa vjen i largohesh objektivit, nga bugjeti i përgjithshëm, do bëjmë i protest për arsimin, do katandisemi të 10 studentët që gjujnë me vezë, pastaj. Ky është problemi i madh i defektit të protestave të Partisë Demokratike. Qeveria Rama ka hyrë në vitin e tretë saj të qeverisjes. Si e shihni klimën brenda koalicionit? Shihni krizë? Jo që shikoj krizë, po më bëndoj që është një martesë intrigash dhe kulisash. Është një martesë tradhtish. Dgjoj. Në rastin më të mirë, divorci është shumë i afërt. Në qoftë se kemi një partner të ndershëm dhe serioz. Sepse kjo është një martesë tradhtish që çifti po prostituon jashtë martese me aferat pista nga më të ndryshmet. Dhe o do kemi divorc shpejt, o do kemi një martesë kompromisi, si ai çifti që për hir të pasurisë mbyll syt, pranon çdo lloj pislloku dhe thot po rrim të martuar vetëm që mos ndajmë lekët. Mos humbasim gjysmën e pasurisë. Dhe mendoj që martesa Rama Meta është një nga martesat më të ndyra të historisë politike shqiptare. Dhe unë parashikoj që njëri nga partnerët do të divorcohet, do e kërkoj divorcin sepse është bashkëtesa është e padurueshme mes tyre. Nëse do të ndodhë për një muaj, apo do të ndodhë për 2 vjet, kjo mbetet për të parë. Një gjë është e sigurt që procesi i votimit për reformën zgjedhore 1, për reformën drejtësi 2, do të krijojë krizë, sepse kryeministri synon heqjen e Adriatik Llallës, prokurorit përgjithshëm, vendosjen e një besniku të tij dhe arrestimin e Ilir Metës. Në bisedat që kam pasur me Edi Ramën 3 vite më parë, biseda dhe debatet ashpra me të, për arsyet që pse ky njeri po bashkëpunonte me Ilir Metën, ka thënë që do e fusë mburg Ilir Metën dhe do ta shkrijë LSI-n sepse është Parti Socialiste. Dhe praktikisht ata janë lëvizje socialiste, por me një emër e integruar. Tani Edi Rama kërkon të pa integruarit me integruarit i bëj bashkë, sepse thonë janë nga e njëta çati. Dhe të vetëm gjë mund të arrij sepse LSI-ja, ndryshimi PS-s me LSI-n janë se LSI-ja është një njeri. Ra Ilir Meta, ra LSI-ja. Ndërsa PS-ja është strukturë, PS-ja arrij dhe pa kryetar. E kemi thënë këtë me 10 herë që kur ka qenë pa kryetar me Fatos Nano në burg, Partia Socialiste ka fituar zgjedhjet
me përqindjen më të lartë historisë vet. Ka fituar me 2-3 kot e fundit është zoti Blushi, domethënë. Zoti Blushi mund të jetë një kandidaturë për drejtuar PS-n. Arben Malaj është një kandidaturë për drejtuar PS-n. Pandelim Majko është kandidaturë për drejtuar PS-n. Erjon Velia është një kandidaturë për të trashëguar PS-n, nëse vetë Dirama do t'ia lëri partinë. Pra mendoj që ajo parti është strukturë e madhe dhe nuk ndikohet nga kush e drejton. Edi Rama nuk i ka sjell në 3 palë zgjedhje parlamentare, nuk i ka rrit asnjë deputet më shumë Partinë Socialiste. Për sa i përket Blushit, mendoj që Blushi nuk do të krijojë parti. Nuk do e krijojë partinë, sepse nga vetë natyra është një njerëz asocial. Është një njerëz që nuk mbledh njerëz, nuk as shok, as miq, as bashkëpunëtor. E dyta, nuk është njëri terreni. Është më shumë ideolog, i cili e ndërton filozofinë e tij në një ambient të ngushtë, ndërkohë që partia është aksion. Është sasi, është cilësi, është dhe aktivitet. Të treja këto, Ben Blushi besoj që nuk i ka. Njerëzit në politikë, po flas për pjesën pozitive të politikës, ndahen në 3 kategori. Në politikanë që flasin bukur dhe mirë, në politikanë që shkruajnë mirë, dhe në politikanë që fjalët që i thonë i bëjnë vepra. Mendoj që Ben Blushi ka 2 të parat, po s'ka të fundet. Po s'ka më kryesoren dhe thelpsoren që idetë, ato që fletë mirë dhe bukur, ato që farë shkruan, nuk i shndronë aksion politik. Ka dhënë prova që kur nuk i ka shndruar, por mos i hy problemeve të tjera, në cilat mendoj që Blushi është në ata politikanë të pastër që nuk zonë një buxhet financiar për të mundësuar organizimin e një lëvizje politike dhe nuk ka sponsor apo donator të mundshëm për të shndruar të gjithë këtë ide në lëvizje politike. Sot të kesh një lëvizje politike kërkon një buxhet caktuar, të cilën nëse nuk e ke je i dështuar. Qëndrojmë sërish te koalicioni qeveritar. A ka nevojë për ndryshime kabineti qeveritar? Duket që Meta po insiston, ndërkohë që dëgjoj, unë nuk mendoj që Rama nuk lëviz nga buxheti. Nëse ndrohen 5 ministra, Shqipëria do ndryshoj. Qofshin këta të Ilir Metës, qofshin këta të Edi Ramës. Heqja Mimi Kodhelit, apo Sajmir Tahirit, apo e ministrave tjerë, nuk ndryshon asgjë. Mendoj që ndryshimi parlamentit mund të prodhoj një qeveri më të mirë për shqiptarët. Sepse në tërsin e vetë ka kush është filozofia e Edi Ramës. Edi Rama nuk emron ministra. Edi Rama emron zëvëndës ministra. Pra, a i do t'jetë krye minister dhe të bëj 20 ministrit vetë. Edhe minister do t'jetë vetë. Kjo është për shumull, prandaj kjo zjedh njërez anonim. Në që ose unë jam njëri u më informuar në politikë. Unë po t'a shikoj Lindita Nikollën, apo atë Kumbaron, apo Klajda Gjashën në rrugë, seriozisht unë nuk i njo me ftyrë. Sepse nga anonimiteti që i kyi në zori, i prodhoj dhe po i përdor politikisht, e ka filozofi të punës ti për gjetur marioneta të cilat kur nuk do të bëhen figura politike. Nuk kam asgjë me këto. Pra, këto në vetë mund t'jenë edhe personazhe pozitive. Nuk e kam fare në këtë këndvështrim. Por, ky njeriu zgjedh kukla. Ato kukla kanë qenë, kukla janë dhe kukla do të mbeten në politikë. Edhe po i zëvëndsoj, do të gjej përsëri personazhe anonim të cilët nuk kanë asnjë vlerë politike për të prodhuar në dikasterin e tyre, për të gjeneruar sektorin dhe për ta zhvilluar më shumë. Kjo është taksative që Edi Rama këtë kategori do. E keni parë këmban drejtoresh Tatimesh. E keni parë se këmban drejtoresh Doganash. E keni parë këmban drejtoresh Lojrave të Fatit. Pra në sektorat më nevralgjik, ky gjen ca goca të bukra, të cilat nuk e bëjnë ato, i urdhron me telefon,
Ky jep vetëm një porosi, një direktiv. I pari dhe i fundit, i thot të doganat. I pari dhe i fundit të tatimet. I pari dhe i fundit jamuni, i thot. Ju keni i detyr, mos i ngreni telefonin askujt, dhe të bëni çdo porosi timen. Ka që është historia, këtu mbyllet filmi i mënyrës si ka ndërtu shtetin Edi Rama. Sepse ka të njëtën filozofi. Pse s'po bëjmë shtet ne shqiptarët as në Tiran, as në Prishtin, as në gjysmën e qeverisë Shkupit. Sepse ne vazhdojmë qeverisim isoj me mentalitetin parti-shtet. Shteti nuk ndërtohet me direktiva partije. Shteti ndërtohet me parime, parimet bazë në demokracisë që janë barazia për para ligjit, me institucione. Ne nuk kemi mësuar këtë, se sot një socialist thot, po, e keq akti vendit janë gjyqtarët, sa ata vjedhin. Por i, kur i thu, po, kryeministri është më i pasur në Shqipëri, tha, po, mi më dy lek do i bëja i, se është kryeministër. Që këtu mbaron mentalitetin, sepse ai thot, justifikon kryeministrin, që duhet bëjnë një lek dhe të pasurohet, dhe thot, ai tjetri, duhet t'i japi drejtësi. Jo, mora, o duhet vjedhin gjithë, o askush, këtu, këshu ndërtohet shtetit, këta e kanë unë të vjedhë, thot, ne të vjedhin njërzit tanë, të pasurohet, se pësë janë a duhet e fort dhe e pasur, ata tjerë të bëjnë punën, ja. Ska, pse, po bëri punën, duhet fusi gjysmën e pësës në burgaj, a do gjyqtarë që të punojnë, minimumi 31 deputet socialist, so duhet shkojnë në burg, ha? A do një prokuror që të bëjnë punën, minimumi duhet hetoj Edi Ramën, ku i gjeti paret e vilës, ku i gjeti 1 milion euro kjo njeriu, 1 milion për e marrë me të lirë, se 1 milion euro bëjnë 2 apartamentet e bloku, se vila ati dhe sarajet ati bëjnë shumë shtrejnë, vetëm 200 uli që janë 500 vjeçar bëjnë çmim marramendës. Tani, në qovë se do kërkojmë të bëhet shtetë, shtetin ndërtohet në këtë formë. Dela i deputeti i Lezhës, thot i kam dhënë 500 mijëra për fushat. E ku është kuponit të ati marë? A e dini që sponsorizim lejohet vetëm 7 mijëra? Po të marë 8 mijëra, duhet të shkosh në burg, se është në kundrështim e ligjin? Ku i qoj Edi Rama parat e gjithë tyre deputetve? Si që e ka i thot të dhash 500 mijëra, dhe ky që e ka sot bashkëpunëtor, marë ky që e ka në kraj, e ka në grupë parlamentar, e ka deklaru publikisht. Dhe kjo është filozofia të cilën ne nuk po arrim dot të bëjmë shtetë. Shikoni dhe njëta historit në dhe Prishtinë. Ty me flakë bëhet Prishtina. Pse? Po zdo Hashim Thaçi të bëhet gjukatë speciale. Se shkon burg Hashimi me gjithë Isa Mustafën. Dy politikanët më të korruptuar. Hashimi nga i njëri që s'kishte bukë të hante, po ta shikoni 20 vjeç Hashim Thaçin, ishte si jef gizi, i varfër, i grisur. Po ta shohësh sot Hashimin, mas 30 vjetësh, në gjanë më i ri, 50 vjetës Hashimi më i bukur se 20 vjetës. Po të shkoshte shpia në katun, drenice e Hashim Thaçit, është bërë autostrat me 10 rrugë për qkute shpia Hashimi. U bo Hashimi. Më i pasuri, dhe nuk bia Hashimi mandati i 4 të Hashimi, vazhdonë. Nuk bia Hashimi kur nga politika, pse? Se ka bërë para. Dhe zdo asë gjukatë speciale, asë gjë, vendosë marveshe, i bi më mirë të bërë marveshe me Serbët, se ndimojnë të rinë pushtet, se sa në bërë interesat kontare. Njëta histori ndodhë, po ashtu ndodhë në Shkup, po ashtu ndodhë në Dele Dirama dhe thotë, Bruxellit, po i hapim dyërt, pranojmë 100.000 Sirian. Ore, si mund tjetë njëri ju ka që të shmëndur dhe ka që psikopat, që të thotë vinë 100.000 Sirian në Shqipëri, po ty të kanë ikë vetëm 2015-ën, 200.000 njerëz nga Shqipëria. Po ty të kanë apliku për lotari amerikane 250.000 shqiptarë. Tentativ për të shfokusuar edhe vëmendje, ndërsa kjo gjë. Po, jo, për e para për të treguar që ky pranon çdo porosi të Brukselit apo të Washingtonit, e dyta për të treguar që ka qëndrueshmëri dhe kapacitet, po ti s'po mban dot popullin tënd, mora. Po Franca dhe nuk po garanton dot qetësi me azilantët. Të hynë, si mund të shkojnë 20.000 azilant nga Siria në Devol, thot aje. Po Devol i ka 2.000 banor, mu. Si mund të qoshti 20.000 Sirian në një qytet me 2.000 banor? Po si mund të qoshti në Lezhë 30.000
Sirian kur ka 20.000 banor lezhë. Po kësa I bin që në Shqipëri, një në 7 banor tjetë Sirian. A edhe e di që do të thot I apesh azil politik. Që të nesër, mëna I e merë dokumentin, dhe nuk është në kamp, a I rrinë shpi. A I të të punoj kamarier, a I të shkoj të punoj në dërtim, a të të shikosh ku do. Në që se sot punëtori shqiptar paguhet me, letë themi 200.000 lek, apo 300.000 lek, a I do të thot për 50.000 lek dhe unë t'i bëj punët. He? Dhe ti automatikisht nga 100.000 vënde që ke për shqiptarët, do apesh 100.000 vënde për sirianët punën. Sepse a i do pranoj të të punoj me rogë më tullet. Orë pse të qmondur janë Gjermanët, Francezët, Belgët, që s'duan të bajnë dhe gjitha I debat kundër azilantëve dhe emigrantëve. E para dhe e dyta ka një problem shumë madh të drejtave të njeriu, se dikush mund të ndjekin televizion dhe thot Kreshniku po flet kundër nuk që nga human. Jo, jam human. Dhe jam jurist në radhë parë. Asnjë nga ata 100.000 sirian nuk kërkon azil në Shqipëri. Ata 100.000 sirian ka kërku azil politik në Francë, Gjermani, Belgjik, Suedi. Dhe është shkelje drejtave të njeriu dhe nuk është humanizëm që nga Gjermania ti thush shkosh në Shqipëri. Pa ishë në Siri më mirë se në Shqipëri. Pse duhet ta kthesh Shqipëri? Është kundër vullnetit ajo. Konventa e Organizatës Kombeve të Bashkuara dhe UNHCR-ja nuk e lejon që ti ta marrësh azilantin nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ti thun po të çojnë Kubë apo po të çojnë Meksik. Por jo, se un kam kërkuar azil politik në Amerikë. Po të jetë për Meksik apo po të jetë për Kubë apo po të jetë për në El Salvador apo Guatemala, më mirë rrinë në Europë, më pse do shkojnë SBA. Pra, dhe parimi bazë i kërkimit azilit politik është e para, që në vendin tim jam I rrezikuar nga qeveria, dhe e dyta, mbrojtjen e kërkoj në vendin ku unë shkel dhe bëj deklarimin. Si mundet ti shkelësh drejta 100.000 sirianëve të dhunshëm, ti heqësh nga Gjermania dhe ti sjellën në Shqipëri? Jo. Kjo është një paftyrësi e madhe. Dhe unë ndjej keqardhje që as opozita shqiptare nuk thot një fjalë. Për çfarë nuk e thot? Për servilizëm ndaj Brukselit. Jo, se këtu janë interesat kombëtare, pse Brukseli do t'i heqë nga vetja 100.000 veta të sillin në Shqipëri? Jo dhe jo. Ka disa njerëz të cilët duhet t'i thon, jo se janë sirian, se mos keq kuptohemi. Mor po të qofshin nga Afganistani, nga Irani, mor po të qofshin nga Mongolia, nuk ka rëndësi nga Afrika, të vinë nga duan. Shqipëria nuk ka kapacitetin ekonomik, financiar për të pranuar dhe për të mbajtë me asistencë 100.000 banor tjerë. Sërish të koalicionin qeveritar, ju thatë ka dy variante, ose të ndajnë, ose të vazhdojmë bashkë me kompromise. A mund të shohim vetëm president të ardhmen? Mendoj që çdo formulë mund të ndodhë. Besoj që një nga tentativat që po bëhet përpjekje që martesa mes Ramës dhe Metës që ndrojnë këmbë, është që Rama është I gatshëm t'i afrojë LSI-s, postin e presidentit të Republikës, Shqipëris me mbarimin e mandatit nga Bujar Nishani. Bujar Nishani në fillim të vitit 2017, pra pas 14-15 muajsh, mbaron mandatin e ti si president dhe hapet procesi I votimit. Për shkak një gafe shumë të rëndë që demokratët kanë bërë, do ju duhet që ta vuajnë në procesin e zgjedhjes. Demokratët, si që dini, me ndryshimin e kushtetutës, kanë mundësuar që presidenti I Republikës të zgjidhet me 71 votë. Pra sot, partia socialiste mund të zgjedhë gjdo kënd president I Republikës, edhe Erjon Braqen, edhe Erjon Velin, edhe Armando Prengën, edhe Arben Dokën, edhe Tom Doshin, edhe Fidel Yllin, gjdo kënd. Nëse ka dëshirë, e zgjedhë se I ka votat për president. Nëse do e përdori për koncesion politik, në këmbim me LSI-n, mendoj që do të ndodhë dhe ky do të jetë një pazarët që Rama do të kërkoj që tjetë përsëri kryeministër, duke ndoshta duke I lejuar presidentin e Republikës që zgjidhet nga LSI-a, pastaj se kë vendos LSI-a, nëse është Ilir Meta, a është Monika Kryemadhi, a është Edmond Agjinasto, a është Petrit Vasili, a është Spartak Braho, nuk mund të them, por besoj që
pjesë e negociatave dhe përpjekjeve do të jetë kjo. Nëse Edi Rama do të ketë frikë nga drejtësia shërbimi informativ të cilat kontrollohen nga presidenti i Republikës, atëherë ai mund të jetë cingun në negociata dhe mundet të tregohet egoist për të mos i lejuar presidentin e Republikës LSI-s. Besoj që reforma kushtetuese, reforma zgjedhore dhe zgjedhja presidentit do të jenë patatja e nxehtë në marrëdhëniet Rama-Meta dhe që do të shënojnë o një divorc automatik të shpejt ose një martesë shumë afatgjatë me njëri tjetrin. Qëndrim tek reforma zgjedhore, po flitet për sistemin prim. Ju si shikoni? Besoj që për sistemin prim është interesuar vetëm Partia Socialiste. Partia Socialiste është interesuar për disa arsye. E para sepse eliminon LSI-n me sistemin prim. E dyta sepse mendojnë që nga ana historisë politike, statistikore, në tërësinë e zgjedhjeve, PS-ja gjithmonë del më lartë se PD-ja në numër votash. Ka disa avantazhe që sistemi prim favorizon Partinë Socialiste. E para, Partia Socialiste ka më mbështetës në jug se në veri të Shqipërisë. Duke pasur më mbështetës në jug se në veri të Shqipërisë. Kjo e favorizon në kontrollin e parlamentit se jugu i Shqipërisë, Vlora, Korça, Fieri, Berati, kanë më shumë deputet se Dibra, Lezhë, Kuksi, apo Shkodra. Dhe e kanë dyfish numrin, duke e pasur dyfish numrin, kanë përparësi. Nga ana tjetër, ato që bëjnë balancën Tirana, Durrësi dhe Elbasani, në zgjedhjet e fundit të 2013-s janë fituar shumë thellë nga e majta. Le të themi në Tiranë janë 100.000 vota para socialistët përballë demokratëve. Dhe i duhet një kohë shumë e gjatë që demokratët riparojnë dhe dalin me sistemin prim, mund të vuajnë disa mandate në opozitë. Unë ndjej keqardhje që Partia Demokratike dhe Lulzim Basha kanë hedhë idenë e primit, po në qofë se do luajnë kokë në kokë për DPS-ë, i duhet një 30 vjetë rinë në opozit. Por, unë mendoj që Lulzim Basha është treguar pak diplomat dhe i mënqur, jo se gjykon se fiton më atë. Por duke hedhur tezën e sistemit prima, ai tenton të peshkoj Edi Ramën që të thot po, kjo të fusi konfliktin mes Ramës dhe Ilir Metës, Ilir Meta të filloj për plasjen, dhe në fund për doja s'ka për të dhënë votën për sistemin prim. Se po e dha për sistemin prim, i ka bërë gropën vetës. Në qëse e bërën për të peshkuar LSI-n, që të futen konflikt dhe të maj kraun e për dës, atëhere kanë vepruar drejt dhe mirë. Nga ana tjetër, po t'a vini re, deklarata e Edi Ramës në Sarandë, kundër veriorve, në thelbin e vetë, synon që të rrisë votat dhe të kryoj një ndasi në Shqipëri, që të ketë përparësi gjithmonë Partia Socialiste. Pse? Dikush do të thotë pse? Sepse ai kërkon që të fusin luftë dhe në debat Partinë Demokratike duke u identifikuar dhe duke advokuar veriun e Shqipërisë. Me të drejtë, por duke e futur palë në proces, e shtynë gjithmonë drejt veriut Shqipërisë, duke identifikuar vetëm me zonat e veriut. Dhe kryeministri kërkon që të ngjallë një urrëtie popullore kundër veriut, që t'i thotë, ore, ne kemi bërë gabime, po ju mos sillni malokët në pushtet. Duke pasur më shumë deputet dhe vota jugu i Shqipëris. Po, kjo është tërësisht e menduar. Është e menduar sepse ka një mentalitet popullor, jo vetëm në jug të Shqipëris, po edhe në Tiranë, apo në Durrës, që erdhën veriorët dhe na e prishën qytetin. Këtu në Durrës e kam dëgjuar shprehjen durrësian. Pra që durrësakët autokton tallen me tropojanët apo kuksianët, duke thënë këta janë durrësian të vjetër. Pra ka një lloj racizmi i cili
po t'i hidhet pak benzin, qeveritare dhe mediatike mund të ndizet shumë keq. Dhe që praktikisht, për momentin mund t'japi efekte pozitive, më falë, jo pozitive, avantaj për partinë socialist. Dhe qëllimisht, a i fut tone raciste për të futur debat dhe në luft veriorët me jugorët, por që i bashkangjitet dhe Shqipëria mesme, sepse a i kërkon votat e dursakve dhe tiranzve, të cilët në vetveten e vetë mendojnë që janë cënuar nga lëvizja e lire veriorëve, sepse nuk është Saranda që është cënuar, Saranda vetëm vjen lek nga turistët e veriut. Ata që ndjen, janë djerë cënuar kanë qenë tirancit dhe dursakët me pronat e tyre. Dhe mendoj që a i ka një strategji shumë të ndyrë, të pa drejt antikomptare, që mund të aqojnë në një ndasi jugë veri i Shqiprin, dhe që mund tjetë me pasoja shumë të rënda. Cfarë do ndodhte si kur Sali Berisha në 25 vite, do kishte thënë që këta ortodoksit në Shqipri nuk durohen. Dhe të fusë të ndjesin që Partia Demokratika është e muslimanve dhe Partia Socialistëve ortodoksve, sepse në tërsin e vetë, Partia Socialiste i ka pas treqarekun e liderve ortodoks, nga Ylli Bufi, nga Fatos Nano, nga Pandeli Majko, deri tek Edi Rama. Por askush nuk ja ka thënë këtë gjë. Dhe kanë bërë shumë mirë që nuk e kanë bërë, sepse është shumë e rrezikshme që të hedhësh tone të konfliktit fetar apo krahinor në Shqipëri. Dhe sot pas 25 vitesh të dali një njeri që të hedhi mesazhe raciste të ndarësisë shqiptarëve, kjo është me pasoja shumë afatgjatë. Por që Edi Rama mendojnë që mund t'i vjel frute të shpeta në zgjedhjet e ardhshme, duke i bërë shqiptarët që të thonë s'kemi që duam se mos na vinë veriorët përsëri në pushtet. Përqendruar tek zgjedhjet e ardhshme, a mendojnë që do ta konsumojë deri në fund mandatin kjo qeveri apo do kemi zgjedhje parakoshme? Unë mendoj që do të ketë zgjedhje parakoshme. Partia Demokratike dhe LSI-ja nuk kanë për t'i dhënë votën Edi Ramës për reformën zgjedhore dhe reformën drejtësi. Për shkak sepse Ilir Meta nuk mund të burgos veten e tij, duke i lënë prokurorin e përgjithshëm Edi Ramës. Momenti në të cilën PD-ja dhe LSI-ja do të rrëzojnë Edi Ramën në parlament për kushtetutën, do të jetë momenti kur Edi Rama do të kurorëzoj fushatën e tij të sapo nisur të pastrojmë Shqipërinë. Slogani i zgjedhur nga Edi Rama është fillimi i fushatës, do pastrojmë Shqipërinë. Në fund e di si do katandiset, të pastrojmë Shqipërinë nga LSI-ja, PD-ja, Alianca Kuqezi. Të pastrojmë Shqipërinë nga këta që po pengojnë reformat. Të pastrojmë Shqipërinë nga këta ndyrësirat sipas tij. Dhe e gjithë strategjia e Edi Ramës është që të pastrojë politikën nga kundërshtarët e vetë politikë. Dhe do thot, unë jam njeriu me duar të pastra, unë dua të bëj Shqipërinë, tani më besoni që ta marrë qeverinë më vete. Do tjetë skema e Ciprasit. Jo rastësisht Ciprasi shkoj në Amerikë edhe takoj Edi Ramën. Se ky shkoj deri në New York, as një Amerikan nuk e priti vetëm, shkosh në Amerikë për taku një Grek, vetëm kryeministri shqiptare. Jo se ka një gjithë keqë, por nuk mund të shkosh në Amerikë dhe mos të të presin Amerikantë. Ciprasin o takoj në Athin, se në Shqipëria i zdvjen, sa e ka refuzu tre herë. Ma mirë shko, servilosu si që ke zakon, edhe bëje hapur këtë gjë. Ciprasi i ka thënë, zotri, qove Shqipërin zgjedhjet parakoshme, si të qova unë Greqin, i fiton prap, vazhdo se tani ke para, tani ke qeverin, tani ke shtetin, tani ke mediat, tani nuk e ke Ilir Metën aq të fort, se kanë ngrënë goditje, dhe mendoj që Shqipëria do shkojnë zgjedhjet parakoshme. Jo se do opozita, jo se do Alianca Kuqezi, jo se do LSI-ja, po sepse i del Edi Ramës llogaria. Pra, Shqipëria do shkojnë zgjedhjet parakoshme për Edi Ramës. Ku është Alianca Kuqezi sot dhe ku pritet të jetë në zgjedhjet e ardhshme? Ne sot matematikisht, teorikisht, praktikisht jemi forca dytë opozitare në Shqipëri. Po ta shikojmë dhe në skenën politike, katër janë partitë, PD, PS, LSI, Aleancë, Kuqezi. Me gjithë vështirësit, bojkotin, pengesat,
ne jemi lëvizja më aktive, ndonë se jemi jashtë parlamentit. Në cilin krah do ta kemi të rreshtuar në zgjedhjet të ardhshme? Ne sot jemi forcë opozitare. Kemi një parim, aliancë me djalin, vetëm kundër Edi Ramës. Sot ne jemi në bisedime me gjithë faktorin politik shqiptar. Qoftë brenda të majtës, qoftë jashtë majtës, qoftë brenda të djathtës. Personalisht, unë kam komunikuar me gjithë faktorin politik, me përjashtim të Edi Ramës. Synimi dhe strategjia jonë, ndryshe nga demokratët, është politik, një aliancë shumë e gjerë. Nuk kuptoni dhe Ilir Metën, mëson. Çdo kënd, kur them çdo kënd, nuk përjashtoj asnjë faktor politik. Nga Nard Noka, Ilir Meta, Lulzim Basha, Fatmir Mediu, Bamir Topi, çdo lloj faktori politik, ne duam ta mbledhim në një opozitë të gjerë për rrëzimin e Edi Ramës. Keni marrëdhënie të mira, domethënë aktualisht me këto që përmendët. Ne kemi marrëdhënie pozitive dhe kemi ura komunikimi me të gjithë faktorin politik. Ndryshe nga hera e parë, të cilën menduam që do sillnim rotacionin duke mbajtur distancë nga faktori politik, ne mendojmë që ka ardhur momenti që të përfshihemi në koalicion. Edhe për llogari matematikore, sepse për të prodhuar një deputet kur del në vete, duan 11.000 vota. Kur kandidon në koalicion, për çdo qark me 5.000 vota prodhon 12 deputet. Dhe sigurisht që llogaria elektorale na shtyn drejt një koalicioni ku më i mundshmi gjithmonë do të jetë koalicioni opozitar, sepse ne kërkojmë rotacion politik. Ne nuk mund të jemi pjesë e një Edi Rama i cili refuzon të bëj testin e drogës. Unë nuk mund pranoj të jem pjesë e një kabineti qeveritar me një kryeministër që para se të hyjë në mbledhje tërheq kokainë. Kjo është shumë e rëndë dhe nuk ja lejoj ndërgjegjës kur mos u bëfsha pjesë e një qeverie, kur kam një kryeministër me probleme psiqike dhe të varur nga lëndët narkotike. Këtë gjë nuk është se e keni provuar, zotë. Po këtë e provon vetë ai kur refuzon që ta bëj testin. Pse unë do refuzoj testin? Unë ditën e parë nuk do pranoj të hynë parlament pa e bërë vetë testin. Kush është problemi që nuk e bën? Dhe sigurisht që ka një lloj prezumimi që kuptohet se në çfarë era është përfshirë ky njeri. Dhe në këtë kontekst, ne në ditën e vijim po presim rezultatet e protestave të Partisë Demokratike. Urojmë të jenë suksesshëm. Do jeni pjesë e tyre? Jo. Unë e kam deklaruar publikisht që ne bëhemi pjesë e protestave të opozitës vetëm në një rast. Kur demokratët ta kenë shumë seriozisht përndarjen e parlamentit dhe zgjedhjet e parakoshme, me një provë, serioziteti provohet në qovë se 55 deputetet demokrat grisin mandatet dhe largohen përfundimisht nga parlamenti dhe i bashkohen rrugës. Aty bashkohen me këta. Ne të protestojmë rrugë dhe këta të nesme të hynë parlament me Edi Ramën, Sajmir Tahirin, Tom Dozhin, apo këta Armando Prengën e këta që arikan Mark Frogun, kja nuk e bëjmë do. Sepse këta, kjo na duhet loj me dy porta. Në që se kanë seriozisht revolucionin, nuk mund t'i bësh thirje popullit, qohuni, ngrihuni dhe vet uleni. Këta ulen parlament, popullit ngrihet, e si u qoga Shqipëria dhe vëdhën. Shembullin e japin liderët, në radhë parë duhet qojnë liderët, jo për një orë në protest, por për gjithmonë, të marin, të agrisin atë mandat, sa i është parlament jo dinjitoz, jo legjitim, më i turpshmi historisë, atëhere ne bashkohemi pa asnjë lloj hezitimi. Kjo është pika që na ndan me demokratët. Dhe ne presim, urojmë që ata ta realizojnë, në qoftë se ata dështojnë protesta, ne kemi përgatitur një strategji realisht për shpërndarjen e parlamentit me disa mjete dhe mënyra më të ndryshme, më të drejtë për drejta, si opozita e Kosovës, e cila nuk hedh gurin dhe fshe dorën. Albin Kurti, apo Ramush Hajredini, apo Fatmir Lima e marrin bombën e hedhin vetë në parlament. Partia Demokratike në Tiranë thot nuk e hova unë tymin dhe flagën, e hovën të përndjekurit politik. Loj me dy porta, me popullin s'mund të bësh. O e bën revolucionin dhe e drejton vetë, dhe pa hangër presionin ndërkombëtar, o ndryshe mos e nisë asaj gjë, sepse e lë popullin në rrugë.
s'ka gjë më të keqe, të vinë njerëzit nga anë e anës 6 orë udhtim për revolucion dhe ti çosh te bunkeri dhe të thosh sa bëra unë bën për ndjekurin. Jo më zotri, ti do e bësh. Do e bësh sepse kjo qeveri nuk meriton të ri, sepse ke deklaruar që duhet bërë revolucion. Revolucion çfarë? Që e nis me dorëheqjen dhe vazhdon te buxheti. S'kam pa një revolucion që bëhet për buxhetin. Unë s'kam pa një revolucion që bëhet me datë dhe me orë caktuar. Ta lëmë 8 dhjetor se u bë para 25 vjetësh. Po do të presësh datën ti. Jo more, protestat lindin edhe brënda një nate. Kur kemi dalë me 8 dhjetor, ne, a di çfarë ka qenë sebeb? Bëri mas, gabina elektrike, një qytet studenti. Nga fikja e dritave, ne dolëm revolucion dhe rrëzum për 4 ditë pushtetin. Nuk lam një datë caktuar, më këtë datë do e lëmë se do fillojmë të përmbysim qeverinë. Pra, në filozofinë e vetë, ka disa gjëra për të përmirësuar dhe ka arë një moment që opozita e para duhet të regoj hapje, se po nuk u hape tani që jenë opozitë, kur do hapesh, kur t'jesh në pushtet. Dhe dyta, ekip qeveritar. Shqiptare duhet dinë, mirë po heqim e diramën, po kush janë njerëzit që do na qeverisi? Ha? Mirë, kryeministrin e kanë përcaktuar këta. Po ekipi qeveritar, kush është? Prap do t'jenë të njëtat ministra të cilët kanë dosje dhe duhet hetohen, që i kishim 8 vite në pushtet. Ja. Në qovë se nuk qartësohet kjo, opozita rrezikon të mbasi përsëri zgjedhjet. Dhe kjo është e keqja më e madhe. Ne i bëm thirrje Lulzim Bashës, edhe Sali Berishës, mos e fusni partinë zgjedhje lokale, se do ja u vjedhin, do ja u manipulojnë, janë përcaktuar me zona elektorale dhe do dilni parti e tretë. Nëse u mbasin sërish zgjedhjet, zotë Spahiu, çfarë ndodh me opozitën? Në radhë parë nuk ma kërcet fare se çfarë ndodh me Partinë Demokratike, po çfarë ndodh me shqiptarët. Nëse sot kanë ikur 200.000 brenda një viti, nëse humbet zgjedhjet prapë opozita, i bie tikin 2 milion. Dhe këtu të ngelen vetëm socialistët që janë punë. Dhe mendoj që ajo çfarë sot duhet ngrinë me përgjithësi të madhe gjithë faktori opozitar, është rreziku i humbjeve sërish të zgjedhjeve. Nëse opozita niset me idenë që një ditë populli do mërzitet me këta dhe vota anti do na sillin pushtet, kjo është gjëja më e turpshme që unë kam dëgjuar në jetën time. Pse? Sepse nuk mund të preses që populli të shkojë thika në palës dhe nga urrëtia anti-Rama të të votoj ty, si e keqja më e vogël për Shqipërinë. Opozita duhet punoj çdo ditë për treguar që është alternativa më e mirë dhe vetmja për të ndërtuar pushtetin. Nëse këta presin që mas 8 apo 12 vitesh njerëzit lodhen me Edi Ramën, kjo është shumë e rëndë sepse do futet në një krizë Shqipëria që nuk do ketë jo Parti Demokratike apo Aliancë Kuqezi që ta nxjerrë vendin nga kriza. Po nuk do ketë edhe si kur të vi këtu Obama nga qeverisi që të nëndziri nga problematikat ku jemi futur. Dhe në këtë kontekst, mendoj që opozita rrezikon nëse nuk e merë me seriozitet dhe në qovë se nuk hapet, rrezikon të humbasi për seriozitet. Spahiu, më falenderoj që të kisha sot në mision. Ishte knajsi dhe për mua. Të ndëruar të shikues, ky ishte Kendveshtrim për sot. Ishim me kreun e Aliancës Kuqezi, zotin Kreshnik Spahiu. Në qendër të emisionit sotëm ishim protestat, reforma në drejtësi dhe ajo zgjedhore, koalicioni qeverisës, si dhe prognoza për zgjedhjet e ardhshme. Unë ju takojmë sërish në emisionin e ardhshëm. Bashkë, natën e mirë.